Grevat, shkaku i paknatësive në punën që mbëj në tokë, nuk i kam pasur të ralla. Por nga 14 qershori, në toka nuk këmbën si zakonisht nga puna minatorve të Trepqës, një piesë e të cireve vendosën të kthejë në grevë, 2 muaj pas grevës e kaluar në prill. Kjo si pas minatorve, si shkak i pagave të cilat, edhe pse u ekzekutuan me 4 ditë vones, nuk u dollën të plota. Ka trantën me datën 14 dhe është kytë nga minatorët, a du të realizëm pagën 100% apo me përshin dhe si që kanë du dhe mujnë para trakë, është zëtu që pagën dhe të tjetë 100% në realizume. Kurse ka dollë të trantën është ekzekutu pagën minatorët vetëm 68%. Të tjerë minatorë thonë së shpresonin që këto probleme të përfundonin me ardhjen e kryeshefit të ri të ndërmarrjes. Na kena lyp kryeshef ekzekutiv, se na ke pos probleme dhe maheret. Na kem lyp kryeshef ekzekutiv, nive nuk na ka interesu emni, as personi kush vjen, veç që zhjith problemin e Trepqës edhe na qet pongat me ku, edhe dhe ishtë Trepqën mirë. Dhe mon minatorët vinë me punu, punuajnë, a nuk duhet minatorët mu e lip kryt për poga, a dhe të bot, a zës bot. E nga menaxhmenti është lëshuar një komunikat, aty ku jepet zotimi që pjesa tjetër e pagave do të procedohet ditëve në vijim. Ne si menaxhment jemi zotuar se ditëve në vijim do të procedojmë edhe me pjesën tjetër, në rast se prodhimi nuk ka ngjecje. Veprimet e ndrimit të dytë të datës 14 qershor ishin të pa paralajmëruara. Punëtorët tjerë ditëve në vijim gjithashtu kanë refuzuar të punojnë. Ekzekutimi pagave ndërmjet datave 6-10 të secilit muaj ishte njëra ndër pikat e premtuara për përfundimin e grevës së minatorëve në prill të këtij viti, grevë kjo e cila kishte zgjatur 10 ditë.